Nërtimi i hidrocentralit Skavicës nuk është më një koncept ide. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjitikës ka nënshkruar kontratën për ndërtimin e fazës parë të projektit të kësaj vepre me përfaqësuesin e kompanisë Bechtel, që është përzjedhur për zbatimin e këtij investimi që do të financohet nga qeveria amerikane. Me shumë përfitimeve që do t'i vinë jo vetëm Shqipërisë, por dhe rajonit nga ndërtimi i kësaj vepre, ministre Balluku veçon shpëtimin e ultësirës perëndimore nga përmbytjet por dhe impaktin pozitiv social që do të ketë për zonën ku ndodhet skavica. Jo vetëm do të rrisë me 20% prodhimin vëndas të energjisë elektrike, por nga anë atjeter ajo që ne do të ndjej me një herë, pra do të jetë minimizimi i këtyre përmbytjeve. Përfesu e si Bechtelit fletë për kënajsin që i e për fakti që do të bashkëpunoj me qeverinë shqiptare dhe kjo në fakt është bashkëpunimi i dyti math, pas nërtimit e rrugës së kombit gjatë qeverisjes Berisha. Heci i Skavicës do të cilë të mira do me thënë se për Shqiprin përfshirë këtu 210 MW të shtuar të energjis elektrike. Ne me njëherë do të njësim punën për hetimin dhe studimin geoteknik, rrugët para praket të ndërtimit si dhe studimin social dhe mjedisor në zonë. Krye Ministri Edi Rama ka përëntuar se hidrocentrali Skavicës do të vjetë në punë brënda mandatit të tretë të qeveris. Investimin në total parashikojt jetë 550 milion dolarë.